Policia shqiptare ka finalizuar sot një operacion të gjatë, të ndërlikuar dhe shumë të rëndësishëm për dorëzimin e Klement Balilit, pas një procesi operativ gjurmues në bashkëpunim me shërbimin sekret shqiptar dhe me partnerët tanë. Nga sot, drejtësia shqiptare merr në duart e saj njërin prej personave më të kërkuar në Shqipëri dhe përtej saj, ndërsa qytetarët dhe partnerët e vendit tonë marrin jo vetëm një lajm të rëndësishëm, por edhe një mesazh shumë të qartë për Shqipërinë që duam. Arrestimi i sotëm është një rezultat shumë domethënës për drejtësinë në Shqipëri dhe një provë e qartë se policia e shtetit është në një nivel krejt të ri gatishmërie për të përballur në emër të ligjit e të njerëzve të zakonshëm të këtij vendi. E gatshme dhe aftë për të kaluar në një fazë të re dhe vendimtare në luftën kundër krimit të organizuar, policia e shtetit ka marrë sot një tjetër rezultat të merituar të një kapërcimi historik në mendësi dhe në aftësinë e saj goditëse. Zbatimi me konsekuencë nga qeveria shqiptare një politike transformuese në raportet e shtetit me krimin dhe një luftë pa kompromis kundër krimit të organizuar po e ngushton për ditë e më tepër hapësirën e veprimit për të gjitha ata persona apo grupe që në rrugën e antiligjit bën shumë të këqija për dekada me radhë. Me gjithë rëndësinë e jashtëzakonshme që ka operacioni për arrestimin e Klement Balilit, policia e shtetit dhe agjencitë e tjera me përgjegjësi për sigurinë e vendit dhe për zbatimin e ligjit e dinë mirë se operacioni vazhdon dhe se forca goditëse e ligjit, gjerësia dhe thellësia e tij do të njohin intensitet të ri edhe me të tjerë që do të shkojnë prapa hekurave. Kam edhe një mesazh të qartë nga dita e sotme. Rruga e vetme e arsyeshme që mbetet për të gjitha ata që janë vënë përballë ligjit, besin. Një tjetër rrugë më të mirë për ta nuk ka dhe nuk mund të ketë. Qeveria shqiptare, Ministria e Brendshme, Policia e Shtetit dhe të gjitha agjencitë e tjera të këtij vendi sot janë më shumë se kurrë të inkurajuara dhe të motivuara për të vijuar luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit si parakushtin bazë për të përmirësuar jetën e qytetarëve, sigurinë dhe dinjitetin e Shqipërisë dhe për të mundësuar progresin e shpejtë drejt integrimit evropian të vendit. Balta dhe histeria e politikës me krimin jo vetëm s'në ndalin, por na motivojnë edhe më shumë. Faleminderit. Vetëm dy pyetje kam kohë. Këtë do që njefë sa do pak punën operativo gjërmuse dhe natyrën e operacionëve të tilla për ndalimin e personave të këti karakteri, besoj do tjetë e qëtarë të një personit të kriminalizuar në këtë nivel drejtë të stacionëve të policisë. Procesi është rezultat i një operacionit të gjërë dhe të thellë të ndërlikuar në bashkëpunim dhe partnerë të Shqipërisë të cilët kanë mundësuar që personin në fjalë të dorëzohet në policinë e shtetit. Detaje operacionale nuk mund t'ju jap. Sigurinë e një procesi të drejtë ligjor. Faleminderit.